Kryesisht janë personazhe që kanë marrë një famë, sidomos në vitin e fundit, që shumë kollaj gjithë nga ne i shkojnë mendja se kush. Për shembull, cilët i kanë shku... Na jep në një... edhe... Do një emra. Ema? Luizi, i cili arriti që të ketë një voj audience shumë të lartë. Po, sa, paka shumë sa mund të varjoj një vlerë rjetit social? A i ka bërë shumë pak reklama, që do të thot ato pak reklama që janë bërë me shifra gojat larta, dhe do të kujtojmë që kur ti bësh identiteti një brendi, shifrat mund varjoj nga 20.000 euro e sipër, dhe pa tjetër që kjo është një shifër e cila është me merit, le të themi deri diku. 20.000 euro për rrjetet sociale? Po për të bërë një reklam, një kompanie, personazhi me një... Jo, e kuptoj, mirë, reklam kompanie është gjë tjetër, po flasë për shumë për një postim në rrjetet sociale ose për një story. Në këto e kam... Postimet kryesisht varjojnë të VIP-ave, le të themi, me të dëgjuar reklam, sepse edhe unë nuk mund të arrij. Po. Askush nuk tregon vërtetën në fundit, gjithmonë më shumë. Edhe problemi është se duke rritur vlerën gjithë vim dhe tani taksohemi. Se të thotë dikush jo unë marr 1000 euro, marr 5000 euro. Do taksoj gënjeshtrat e tyre, domethënë. Jo sa i dëmbo them, për shembull një postim, sa mund varjoj si vlerë? Paka shumë. Kam pasur informacion që vetëm nga 3.000 euro dhe 5.000 euro të personazheve që kanë mbi 150.000 k ndjekësa. Se sa të vërtet janë... Nga 3.000 deri në 5.000. Dhe sa fake janë ato 150.000, është çështje tjetër. Ky është problemi. Po nuk po hym këtu, ne po hym tek pjesa dërmuese, tek studentët, tek të rinj, sepse qëllimi pse kam dalë, kam folur, është tek të rinj. Ata pak të rinj që marrin 100.000 lekë nga një postim, i mirëmbajnë diçka apo bëjnë një shërbim. Tashi tek ky 100.000 lekë që mund t'i taksosh. E vetmja gjë që unë do isha dakord me këtë taks, do ishte që të kishte një çmim dhe mbi atë çmim të taksohet. Nëse kjo bëhet, atëherë të gjithë pra, me një vlerë të caktuar.